22 vite pas xhirimit të filmit Koncert në vitin 36, ekipi i filmit është rimbledhur në një natë retrospektive në Teatr Kame. Samir Kumbaro, Margarita Xhepa, Manushaqe Qinami, Piro Milkani, Egzim Kame kujtojnë xhirimet dhe ndalen edhe te propaganda e kinemas. Ta vjen burri nga stani, kur më vjen, kur më vjen, kur më vjen, kur më vjen burri nga kisha, fu ma bën këmisha. 22 vite pas xhirimit të filmit Koncert në vitin 36, dy aktorët kryesorë dhe regjizori janë mbledhur në një ritakim në natën retrospektiv të festivalit veror në Teatr Kame, verës anës Tiranës. Margarita Xhepa dhe Manushaqe Qinami vinë bashkë dhe pothuajsi në filmin e Sajmir Kumbaros, kur jetësonin Tefta Tashko Koçon dhe Lula Gjokën, janë pothuajse të pandara. Mos e 4 dekada më vonë, nostalgia dhe malli për shesh xhirimin janë njësoj. Unë kam xhiruar shumë filma, por Koncerti i vitit 36 mbeten nga kujtimet më të bukura. Filmi i Koncertit 36 ka një skenar të mrekullueshëm, elegant, nga i paruar Kiço Blushi. Një skenar që do të mbetet në mënyrë poetike, me karaktere të ndryshme, njëri më i mirë se tjetri. Dhe suksesi tjetri i madh ishte i regjizorit Sajmir Kumbaro, që i gjeti aktorët e përshtatshëm, artistët e përshtatshëm për ato karaktere. Kur regjizori sot në memorje në mëngjes Sajmir Kumbaro, regjizori i filmit Koncert 36, u gëzova shumë dhe thash, ua, sa bukur, do ketë marrë në skenar dhe më siguri do ketë një rol për mua, sepse arti ka nevoj për moshët, edhe sigurisht unë pretendoj të ashtë për një vjerë, për një nënë, për një gjyshe. Mirë po ishe për këtë takim. Shtu them. Xhepa teksa kujton xhirimet e hershme që i dhanë jetë një prej filmave më të dashur shqiptar, ripohon dëshirën për të xhiruar, duke shprehur një herësh trishtimin për zbehjen e interesit ndaj kinemas son. Unë edhe Manushaqa, që ka rolin kryesor, u tramaj çik sepse Manushaqa gati 20 vjet më re se unë dhe thash si do dukemi kështu se mirë po Sajmiri, regjizori më qetësoi, po të jenë nën grua, tha, këtë një vajse, sigurisht, i thash. E morëm këtë xhirim me aq dashuri, me atë libov të bukur, me ata njerëz të mrekullueshëm që na pritën me aq dashuri, që xhiruam dhe me ata vetë, me skenat masive që u mbushën nga vetë libovitit. Më thënë, mbetet një punë e bërë me dashuritë madhe sa nuk mbaj mend një incident të vogël, një mërzitje të vogël për kundrazi. Dhe e kujtoj me mall, me nostalgji, a do ketë më rastet stila. E them këtë se na ka marrë malli për të gjyrur filmat të tjerë. Është dhimshme, me thëmë drejten, që njerëzit që duen artin, po mbi të gjitha dhe për spektatorin, sigurisht, se ble kemi teme nga më të ndryshme, nga më të veçantat dhe nga më të dhimshme. Po, për të ardhur keqë. Edhe aktoria që i dha jetë personazhit të Tefta Tashko Koçës kujton emocionet e para dhe frikën para rolit. Pas 4 dekadash, mundesh ende të shquash buzëqeshjen e saj si në film. Nuk ishte e thjeshtë. Si fillim e pata hëndër që unë mund të arrija të hynja në këtë rol, me propozimin e regjizorit, me punën e madhe të tij, në krah të Margaritës, artistes së madhe, dhe nuk ishte e thjeshtë. Po më ndimoj pak a shumë mënyra ku më punoja, që e njëja vokalin e këngëtarit dhe hyra me njerë në atë linjë, kurse për aktrimin gjithë një në kujdesin e ma të regjizorit dhe të partnerës time, që më kishin vëzhgim për zëgjë, në fushën e aktrimit, se nuk ishe fusha ime. Po i ka përcyem, ishe dashuria për ta bërë këtë rol, në mundësia që mu dha mua. Dashuria mbi gjitha. Mikpritësi i shfaqjes retrospektiv Gëzim Kame i pranishëm në shesh xhirim, sjell në vëmendje detaje të tjera nga realizimi i filmit dhe vetë atmosfera e krijuar. Unë kam pasur shansin, pavarësisht se si jam aktori i filmit, po duke qenë miku i Sajmirit, kam marrë pjesë në këtë film. Kujtoj vërtet me një nostalgji të jashtëzakonshme atë marrëdhënie që është krijuar
në grupin e xhirimit në Libohov në 1978. Ne rinim në një hotel të gjithë bashkë, hanim në të njëti restorant të gjithë bashkë. Xhirimet ishin para hotelit, ishe një rrugë që ishe ndërtuar e gjitha një dekor. Libohova, rruga kryesore e Libohova ishe ndërtuar dekor ku xhirohej. Dhe ishim nga mëngjezi deri në mëngjezin tjetër ne ishim të gjithë bashkë. Një rol të madhë në suksesin e jashtëzakonshëm të filmit ka pasur Doemos për zgjedhja e aktorëve, për çka sot bien dakord të gjithë. Në rast pa regjizori ish me humor, sa i mirë kumbaro, me thënë drejten. U kriju një klime shëndetshme, të një shëqyri e jashtëzakonshme, edhe me të paharuar një Shkodranë, si që ishe Beb Shiroka, me humor edhe të tia, si që janë Shkodranët. Një punë e bërë ka që bukur e ka që shëndetshme, ndimonim njëri tjetri me një respekt i jashtëzakonshëm. Na vjen të kejtë kur mbaron dhe xhirimi, ma besoni. Edhe çdo mëngjes e prisim me gëzim, me thëmë çdo episod që kishim nga më të ndryshmet. Mall kanë, thëmë drejten. Ky film ka njërë veçantë karaktere të qëndrisura nga çdo aktor. Do të thonë, Sajmiri e kishe përtypur këtë vepër në qelizën e vetë dhe e transmetoi të çdo artist në mënyrë të veçantë. Një film i mirë, apo një film shumë i mirë i përsosur, është kur të gjithë elementët, të gjithë komponentët të ti janë të sakta. Skenari, regjia, përzgjedhja aktorët, që zdi ku të thuash kush është më mirë e kush më keq, duke filluar nga Margarita Xhepa, tek këngëtarja që ishte një, tek Manushaqa që ishte një amatore, një këngëtare e operës, dhe tek Birçe Haskua, tek Beb Shiroka, tek Robert Drenika, figurat e zakonshme, apo Mirush Kabash. Galeri personazhës dhe një njarje e bukur. Atmosfera e krijuar në sheshgjërimin e Libohovës në të shumtën e vet i dedikohet regjizorit Sajmir Kumbaro, i cili edhe në këtë rishfaqje nuk ngurron të tregoj anën e vet hokatare. Filmi i parë, tek, unë dy filma kësha bo me Ricardin, po kjo është filmi i parë që unë e bona me ambicje për thonë që unë ditë bëjmë filme dhe vetëm. Edhe kaq. 10, po ja le të themi 15 filmat apo 20 filmat më të mirë. Në këtë 20 që pa diskutim hynë dhe filmi koncert në vitin 36. Sajmir Kumbaro, unë e kam njohur në radhë parë si asistentin tim. Ka punuar në filmin Shtigje lufte me Sajmirin. Kemi qenë shok dhe miq të vjetër. Dhe kemi pas dhe një lloj miqësie familjare, kështu që e kam ndjekur hapasapi e ecurinë e tij. Dhe kujtoj që në filmin koncert në vitin 36, ai kishte një bazë shumë të mirë. Nisur nga tregimi i Dhimit të Shuteriqit, baltrave të muzeqes. Një tregim 7-8 faqe, po që përmban në vetvete gjithçka që ka ky film, të cilin pastaj e përpunoi dhe e zgjeroi Kiço Blushi, po nuk mjafton kjo. Për te i modestis që shpërfaq me të qeshur, miqt kujtojnë impenjimin e ti për filmin. Sajmiri mbajmënd që fletoj shtypin e kohës. Ate, më thështë të mua, e diti zbulova që aty në Shqipëri në atë kohë pje shumë kinina. Kinina ishte ajo ilaçi që pinte malaria. Malaria bënd të namin në Shqipëri. Ajde kinina, kinina të mira, lit teksi mirë për shdukin e mushkonjave. Naturisht që këto ishim dy personaje shumë të njohura, Tefta Tashko dhe Lola Gjoka, që një koncert që bënë muzeqe, cilin e shkroj shumë bukur në radhë parë Dimitri dhe Kiço. Aktorët kryesore sjellin në vëmendje kohën e xhirimit dhe raportin me banorët, regjizorin e vet njëra tjetrën. Sajmiri është shumë dashamirës me artistët, ka shumë respekt, i digjon me respekt, edhe për në një vrejte që në aktorët nuk është puna për të zmadhuar rolin, por ndosha për të kjartësuar në një moment, këshu e shumë i gjerë, shumë të digjon me durim, ta bënd të kjartë skenën, si e qysh. Ka qenë një bashkëpunimi thritëshëm, jo vetë me regjizorin, për me gjithë kolektivin, dhe të thoja. Edhe plus ka qenë gjithë Libohovitet. Ajë qyteti vogël i bukur, simpatik, me tradita, me mjekpritje, do thoja. Qëtë të vinde ajo aty me një, ashu, një pje për të vogël dhe donde të respekton dhe të... Qëtë të them, gjerët bukurë shumë, të pa arruara. Na u dha mundësia që dhe akomodimin ta kishim së bashku një dhomë, pikërisht sepse Margarita do më orientonte hapë më sapi,
Dhe kjo ndimante, me gjithë një në dhomë, bisedoni me njëra tjetërën, më këshilon të një pedrejtimi për të nesme, këshiloj për sëri me regjizorin. Si isha amatore në fushën e aktrimit, kurse kur arriti i momenti fundit filmit që jepej kënga, tjo isha fusha ime që unë arinja të dublonja shumë kolaj. E pa ta më të lecë. A bënit prova në dhomë? Po. Pra tjetër? Bënim, pa tjetër, më kontrolon të shumë Margarita. Bënim prova, ishe një klim e bukur, jo vetëm si natyr, por klim e bukur dhe në kolektiv, ishe e bukur shumë. Ishin artisat fuqishëm dhe shok shumë të mirë. Unë jam gjetur shumë gratë. 20 vite pas gjërimit të filmit, Margarita Xhepa dhe Manushaqe Shinami reinterpretojnë për ne një nga pjesët më të dashura të filmit. Jo vetëm që bënim prova dhe debate me njëra tjetër, po sinkronizimi i Manushaqes ishte i përkryer me zënin e Tefte, duket sikur edhe kur këndon vetë, sikur këndon se ishte timbri i zërit. Edhe që i thoshja më në shakje, se ajde se do bëjmë prova dhe këngë, të kujtojte, kur më vjen burri nga stani, kur më vjen burri nga kisha, fu ma bën këmisha. Si për të ringjallur batutat e shesh xhirimit, Sajmir Kumbaroj përshëndet ndryshe dy artistët. Unë nga smova nga kënga që këndu t'ju. Një këngë me përmbajti sensualiste, si pa e the më dhavën tjeder, e cilëm qojmë më këtheu 22 vjetë për parë, dhe më imagjerë kam qenë 22 vjetë më i ri. 33 vjetë, sa krishti. Për shumë majtë më në film të këtu lullet janë gomerët. E ka batu, kjo batu të ka metë në film. Apo të berë në drenikës që parësue shëndetësore nuk është sot kumën, e? Shona, vetëm në Paris blihen lule me para. Këtu lule t'i hanë gomerët. Koha kur u xhirua filmi e koha kur ai shfaqet ari shfaqet. Nxit her pas here debat mbi ideologjinë si damkosëse e shumë prodhimeve artistike. Ndonse filmi vënuloi monarkinë, regjizori e ka një shpjegim. Lexova një broshur ku ky film hynte në listën e filma që nuk duhet të shfaqen. U befasova. Po, unë ushullova sepse pash në kryet listës filmin Skënderbeu. Nuk e disha që Skënderbeu ka qenë kalec, sekretar partia, ku di unë. 82 filma nuk duhet shfaqen. Nuk duhet shfaqen sepse janë filma që bëjnë propagandë. Skënderbeu, për shembull, ishte film që duhet shfaqet sepse bën propagandë kundra dozhës Venedikut. Edhe ata e ngatrojnë dozhën me papën, edhe zonja nga qyteti, Piro, edhe ballë për ballë. No, janë filma që të çroditën. Ky film nuk ka të bëjë me tallin aty regjimit Kozovës, po për dikaluces. Ne për këto marifete që bëjmë ne domethënë, këto janë metoda shumë të vjetra që spostohen ngjarja në kohë. Në të njëjtën linjë me Kumbaron është edhe regjizori Pirro Milkani. Pas një parashtrese historike, ai e krahason filmin me vepra të njohura, duke zbehur atë që lexohet si propagandë. Natyrisht epoka e Zogut na edukoi, u edukuam sigurisht një sistem gjakatar, një sistem shtypës, një sistem i propambetur, por në rastin konkret, këtu në qovë se përqeshet të për administrata, që mundoheshe në një farë njërë të kryoheshe datë kohë. E vërteta historike është që administrata e Zogut nuk ka le shumë për dëshëruar. Sigurisht që ishte një regjim monarkik, po një monarki parlamentare, dhe këtu nuk ka persekutime burgosje, më tepër ka një lloj konfrontimi midis mentalitetit anadollak dhe mentalitetit perëndimor, properëndimor që sjellin këto dy artiste. Dhe në këtë konfrontim buzqeshës pa ironira të mëdha, sigurisht që nuk shikohet në syrin të themi admirues e epoka e Zogut, po megjithatë personazhet janë simpatike dhe aq më tepër vlera universale e filmit është se nuk është pure kohë Zogut, se sa atmosfera e një province, të thosha atë si të provincave të Rusis, të Shqipëris apo të Bulgaris, në provincën e Çehovit, këta personazhe janë korrekt. 20 vite më pas, me prodhime kinematografike të reduktuara në më shumë se 90%, filmat shqiptar të xhiruar para 1990-s mbeten ende në qendër të vëmendjes.
Për fat të keq, kulmet kinematografike të pas 90-s me buxhete të rrudhura deri në një grusht, kanë qenë të pakta pavarësisht sforcimeve të mëdha të kineastëve. Ne kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ, por shumë më tepër klikoni në balkanweb.com, do të gjeni atë lajmet më të fundit, drejt për drejt mund të ndiqni News 24, Radio News 24, si edhe të lexoni online gazetën shqiptare. Faleminderit që na ndoqët.